Do të vazhdojmë të qëndrojmë te kjo ngjarje e denj për skenare filmash, personat armatosur të cilët hynë në një studio ndërsa ishte në një transmetim të drejt për drejt, terrorizojnë aty stafin, por jo vetëm marrin peng edhe njerëz. Me mua në studio për të folur më shumë për Ekuadorin, për bandat e Ekuadorit, për kriminalitetin atje është gazetari ynë Julian Kasapi. Julian, mirëserde, faleminderit. Dhe jo pa... Dhe jo pa shkak, Juli, sepse ke qenë një ndër doshta gazetarët, nuk e di, të vetëm, nëse mund ta themi këtë, deri në pari, më pas i pari ka shkuar dhe të tjerë, po gazetari i pari i cili ka shkuar në Ekuador dhe konkretisht në qytetin Guayaquil ku ka ndodhur ngjarja në fjalë. Atëre për ta rithën edhe një herë, ka nisur nga ajo çfarë ndodhi në studion televizive dhe më pas shpërtheu lufta civile? Jo, nuk ka nisur vetëm studion televizive, sepse fillimisht ka nisur në rrug, ku personat ndryshëm kanë vënë flagën automjeteve, personat armatosur, dhe gjithë kjo pas shpalljes, ose shpalljes hapur luft nga ana e presidentit në boat, bandave, grupeve kriminale që operojnë në Ekuador, po më konkretisht në qytetin Port Guayaquil. Grupe kriminale të cilat për herë të parë janë përmendur me emër, bëhet fjalë për 22 banda kriminale, po më të rëndësishmet janë dy. Njëri prej tyre drejton Los Choneros, personi i cili u aratis nga burgu, jashtë quajturi Fito Jose Macias. Është një grup tjetër i madh, Los Lagartos, janë këto dy bandat kryesore që operojnë në Guayaquil dhe operojnë kryesisht në porte. Ka 4 porte të mëdha, qyteti Guayaquil, 2 porte në pjesën urbane të qytetit, porti i ri dhe porti i vjetër, dhe 2 porte tjera në zona ndryshme, njëra prej tyre është një zonë mjaft e pasur. Kokat e këtyre bandave janë në burg? Njëri prej tyre ishte në burg dhe u aratist, bëhet fjalë për Jose Macias, emri i cilit u përmend nga kolegja Rosalba Beito, është personi i cili drejton bandën më të madhe që operon në Guayaquil. Bëhet fjalë për një band ku zanafillën dhe kryesisht bandat ekuadoriane i kanë zanafillën në përburgje. Aty nis lufta, aty ka dhe vrasje dhe në burgjet e Ekuadorit kontrollohet përgjithsisht dhe i gjithë trafiku dhe i gjithë shpërndarja. Ky është Fito, e gjithë shpërndarja e kokainës në vendet ndryshme të Bashkimit Evropian, por edhe në Amerikë. Ekuadori është një vend jo prodhues i kokainës, prodhojnë vendet kufitare si që është shpërndarës, prodhojnë vendet kufitare si Peruja dhe Kolumbia. Megjithatë, Ekuadori është pika strategjike sepse përdoret dollari amerikan, nuk ka valutë sajën. Dhe duke u përdorur dollari amerikan, tregtia bëhet akoma më e thjeshtë. Tregtia thjeshtohet edhe nga korrupsioni i lartë që ka ky vend, nga kriminaliteti i lartë që ka ky vend, dhe duhet të rikujtojmë se jo më larg se në përmbyllje të vitit 2023 në Ekuador numërohen mbi 8000 të vrarë. 8000 të vrarë nga grupe kriminale, nga përplasje mes bandave kriminale dhe 4500 ishin në vitin 2022. Me sa duket, deklarata e presidentit, jo se s'ka ndodhur dhe më parë në qeverisjen e më parshme që bëj... Po qëfar kishte ndryshe këtë herë që të ndodhe, le themi, që të ndodhe kjo, no që kemi parë, pasapale, le themi, apo luftë civile? Për herë të parë u përmendën 22 grupe kriminale, 22 grupe kriminale me emra, me drejtuesit e tyre dhe për herë të parë presidenti ndryshe nga qeverisja e mëparshme ka premtuar ngritjen e burgjeve të sigurisë lartë. Burgjeve të sigurisë lartë, jo se qyteti Guayaquil nuk ka burgje të sigurisë lartë, në Guayaquil ka mbi 2 milion banorë, ka dy burgje kryesore, njëri është burgu i vjetër La Roca dhe tjetëri është burgu i ri La Litoral, por këto burgje... Dhe të më falë që ndërprez burgjet që kemi pare dhe më herë, o t'ju nuk të pamje, por që kam bërë gjiron e, le themi, të burgosur... Po, janë burgjet e Guayaquil... Fuese të zhveshur, vinë nga Ekuadori. Vinë nga Ekuadori, vinë nga burgjet e Guayaquil, por në të vërtet nuk janë burgjet siguris lartë, por janë burgjet cilat nuk mbajnë aqë shumë të burgosur, janë mbi kapacitetet që mund të mbajnë një burg, dhe aty njësë gjithë lufta mes bandave. Jo, rallëherë kemi parë se si burgjet në Ekuador janë këtyre dhe arena për plasjesh mes këtyre grupeve kriminale që arrinë të fusin armë,
arrind fusin eksploziv, arrind fusin gjithçka brenda këtyre burgjeve, dhe po brenda këtyre burgjeve bëhet dhe kontakti me grupe tjera kriminale, siç janë grupet e Balkanit, grupet e Ballkanit Perëndimor, Shqipëria, apo grupet tjera kriminale, që ekuadorianët, këto banda, mundësojnë që të gjithë këta grupe kriminale... Në qëse ti ke shkuar atje, sot jeta në Ekuador është e sigurt? Jo, jeta... Do me thënë, rezikohesh nga moment në moment? Jeta... Si është jetosh sot në Ekuador? Tari, Ekuadori, ose... Ekuadori, jo i gjithë Ekuadori, po Guayaquil, kryesisht, është një zonë, ose një qytet i cili kontrollohet kryesisht nga grupet kriminale. Dhe... Veç grupeve vendase, si që janë lufta që nisë me styre dhe trazirat që kanë shkaktuar në Guayaquil, sepse është rast i pa precedent që futen këto banda në brendësit televizionit, jo se s'ka pasur më herët, ka pasur dhe vrasjet gazetarve, ka pasur dhe vrasjet prokurorve, ka pasur dhe kërcënimet prokurorve ose të krye prokurorit të Ekuadorit, por duhet them se jeta është shumë e lirë. E lirë në sensin që në Ekuador, afro-ekuadorianët, si që njën atje, janë zonat ndryshme ku policia nuk mund dhe të hy, fatkesisht, vetëm ushtria në përmjet këtyre operacioneve mund të bëjt diçka, por që jo se nuk kanë ndodhur dhe më parën, po ndodhin dhe tani, por që nuk kanë zidhur asgjë, as shtetë rethimi, as ndërhyrje ushtris. Këto afro-ekuadorianë në përmjet pagesave të shumë të vogla, si 500 apo 1000 dolar, arrin të kryen dhe vrasje me pages. Ka shumë grabitje, në Ekuador nuk mund të lëvizësh, apo kur në momentin që shkon në hotel, të lajmërojnë që nuk mund të marrësh taksi, sepse taksit janë të rrezikshme, mund të çojnë tek grupet kriminale për të grabitur, taksit duhet të jenë sigurta, ti nuk mund dalësh me shumë para me vete, sepse bie prej grabitjeve dhe ky është Guayaquil. Që do të thot, në termat përgjithshme, në Guayaquil, në Quito apo në qytetet të tjera të Ekuadorit, kriminaliteti ka në dorë shtetin apo e kundërta? Në Quito jo, por në Guayaquil është kriminaliteti, kjo edhe për shkak të korrupsionit, kriminaliteti me sa duket tani më, pas deklaratës presidentit që do të bëj, jo vetëm shtetë rrethimi, po do të godas grupet kriminale, do të krijoj burgjet sigurisë lartë në mënyrë që mos të ketë më trazira brenda burgjeve, me sa duket kjo ka quar në këtë revolt të krimit organizuar, i cili jo më larkë se dje ka marrë pengje dhe gardian të burgut. Imaginoni, kriminel brenda në burg që marrin pengje gardianët e burgut. Dhe diçka e tillë është pa precedent me sa duket tani ka plasur, nuk e dim për sa do të vazhdoj, kjo edhe me arratisjen e kreut Los Choneros, grupit më të madhë, një nga bandat më të mëdha në Guayaquil. Me gjitha të për sa kohë do të Ekuadori do të shërbej si pika dalse e kokainës për në Europë, gjithmonë do të jetë problematike dhe nuk e dim nëse do të ketë diçka e tillë. Gjithashtu, veç ekuadorianëve, rikujtojmë se ka dhe grupe tjera, ka dhe grupe shqiptare të cilat operojnë në Ekuador. Sa fuqishme janë grupet shqiptare atje? Grupet shqiptare, unë nuk mund të flasë për fuqinë e tyre, por gjithmonë janë të lidhur dhe me këto banda kriminale. Ka shumë shqiptarë? Që janë pjesë e këtë trafiku? Ka pasur një anketë para disa vitesh, e cila bënde fjalë për rreth 300 shqiptarë, zyrtarisht të cilët jetonin në Ekuador, por jo vetëm në Quito apo në Guayaquil, dhe por mendohet se nuk ka më shifre zyrtare, mendohet se ky numër mund të jetë dyfishuar. Pra mund të ketë 600 ose 900 shqiptarë të cilët janë rezident në Ekuador, por rikujtojmë dhe i herë të paktën sipas gjithë organeve lizbatues atje. Pjesa më e madhe e shqiptarëve që janë në Guayaquil apo që janë dhe në Peru, nuk është se janë personat cilët dyshohet, ose të pak të ndyshohet në autoritetet atje, se janë përfshirë në tregun e narkotikve. Është sot Guayaquil një prej qyteteve më të rrezikshme të Amerikës Latine, po të kemi parasysh edhe qytetet në Meksikë, në Kolumbia, po në Peru? Sot Guayaquil po është një nga qytetet më të rrezikshme, sepse është një nga pikat kryesore, ku ndoshta ndryshe nga Meksika,
në Guayaquil operojnë dhe kartele meksikane, në Guayaquil operon dhe mafia italiane, në Guayaquil operon dhe mafia ruse. Janë kushtet më të favorshme? Janë kushtet më të favorshme, kjo edhe për shkak, siç e thashë, korrupsionit që ka në Guayaquil, ku liria mund blihet let, ka gjyqtar të korruptuar, ka shumë persona të cilët janë pjesë e strukturave lizbatuese dhe me para mund të blihet gjithçka. Dhe rikujtojmë edhe një herë, bëhet fjalë për dollar amerikan. Mund ta vizitosh sot Ekuadorin lirshëm? Shqiptarët, jo, them edhe nuk e di, a është sot Ekuadori një shtet po Guayaquil ose... nuk është një nga qytetet që mund të të tjerat po ka turist, por Guayaquil ndonse është një nga qytetet me plazhet më të bukura në Ekuador, është mjaft e vështirë, imagjinoni, ka edhe një shtet rrethim, ka edhe një shtet rrethim dhe ka shtet rrethim dhe ajo që e bën akoma më të rrezikshëm Guayaquil është se nuk mundet të lëvizësh lirshëm nëse je një turist. Duhet kesh gjithmonë një shoqërues nga pas. Megjithatë, për shqiptarët tani më Ekuadori ka vënë dhe regjimin e vizave. Deri në vitin 2021 ka qenë çdo shqiptar mund të shkonte pa vizë, por tashmë Kjo është për shkak të trafikut të kokainës, aq sa bëri që autoritetet atje vendosnin që çdo shqiptar mund futet me vizë, por nga ana tjetër në Ekuador, siç e thash, mund të futesh dhe si grek, mund të futesh dhe si gjerman me letra të falsifikuara dhe diçka e tillë ndodh rëndo. Gjithsesi në rrjetet sociale, Julian, është, le të themi, janë disa dokumentar të realizuara nga ty në Mosgaboj, kështu që kushdo që është interesuar, 2021 lumi i kokainës. Mund të kliko dhe ti shoh ato, lumi i kokainës dhe përgjithsisht flet, nuk bëhet fjalë për vetëm për historinë e trafikut lëndëve narkotike, por bëhet fjalë edhe për ata shqiptarë të cilët kanë mbetur viktimë në Ekuador. Dhe historia e tyre ndoshta na tregon se çfarë ka ndodhur ndër vite apo se çfarë ndodh edhe tani, sepse kemi edhe dy shqiptarë tjerë të cilët kanë humbur jetën dhe janë vrarë në Ekuador. Julian, falenderoj shumë për intervistën dhe gjitha këto informacione.